Pa prekshmëria, ish-ministrit Ilir Beqa dëshmon se SPAK po përdhos kushtetueshmërinë dhe moralin e drejtësisë së re, duke vepruar me dy standarde edhe në nivelet e larta të qeverisë. Fakti që nuk po merret pandehur dhe nuk po arreston ish-ministrin Ilir Beqa për aferën e pajisjeve kirurgjikale krijon dyshime se prokurorët dhe shefat e SPAK kanë marrë çeqe të majm prej tij, janë të lidhur në interesa të tjera të pista me të, ose komandohen nga kryeministri që është bashkautore përfitues në këtë koncesion. Është folur e denoncuar në media se dy prokurorët e dosjes, Edvin Kondili dhe Nedna Kuçi, edhe ish drejtuesi i SPAK Arben Kraja, kanë marrë çek 1 milion euro nga Ilir Beqa për të zvaritur 3 vite hetimin dhe për të mos e përfshirë në grupin e aferës së pajisjeve kirurgjikale. Përballë kësaj akuze të rënd publike, as ata dhe as SPAK si institucion nuk kanë reaguar për të sqaruar dhe pastruar veten, përkundrazi në dosjen që i kanë çuar gjykatës. Nuk kanë futur Ilir Beqen si drejtues i kësaj afere me vlerë 140 milion euro. Siç duket ashiqare, ka vetëm një fuqi, verdhushkat e Ilir Beqes të përfituara nga koncesioni dhe tenderet në shëndetësi, kanë njohur prokurorët dhe shefat e SPAK për të shpërfillur provat dhe për të mos prekur kokën e koncesionit të pajisjeve kirurgjikale. Nuk ka shpjegim tjetër fakti që u arrestua zëvendës ministri Klodian Repaj, i cili drejtoi formalisht tenderin e koncesionit me urdhër të Ilir Beqes, edhe nuk u procedua penalisht ministri Ilir Beqa, që sajoi koncensionin dhe urdhëroi realizimin e tij me letra e garfalse. SPAK arrestoi biznesmenin Ilir Rapaj që mori 140 milion euro të koncensionit, por nuk arreston ish-ministrin Ilir Beqa, që ia dha me procedura false me kosto disa herë më të madhe e me paracaktim para se të bëhej tenderi. SPAK ka marrë pandehur me mas arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje 6 zyrtarë të Ministrisë së Shëndetësisë që kanë firmosur letrat e tenderit të koncensionit. Por nuk ka marrë të pandehur ish-ministrin Ilir Beqa që ka firmosur 22 urdhra zyrtar për këtë koncension. Ka miratuar fituesin fiktiv që është në burg dhe kanë nënshkruar kontratën me të. Në muajin mars 2023, drejtuesi SPAK Altin Dumani deklaroi se Ilir Beqa është proceduar penalisht, është nën hetime, nuk do përjashtohet nga dosja. Por në vendimin e SPAK për arrestimet dhe materialin hetimor të 17 gushtit 2023, Ilir Beqa nuk ishte as si person nën hetim. Për çfarë motivi apo me çfarë urdhri u hoq Ilir Beqa nga dosja hetimore, kur ai është ideatori dhe urdhëruesi i kësaj afere 100 milion euro? Favorizimi që u bë Ilir Beqas duke u lënë jashtë hetimit me shpërfillje provash të shumta e nushkelje të plotë të kodit të procedurës penale, u konstatua edhe nga gjyqtari Erjon Bani, i cili mbështetur në logjikën vepruese të zinxhirit administrativ dhe në provat shkresore të koncensionit, i kërkoi SPAK-ut procedimin penal të ish-ministrit Ilir Beqa. Qysh prej kësaj kërkese të gjykatës ka kaluar një muaj, por prokurorët e SPAK nuk kanë bërë procedim penal të ish-ministrit Ilir Beqa, duke vijuar skenarin për të mos e prekur. A do veproj Altin Dumani për t'i dhënë fund kësaj afere të dy prokurorëve të SPAK-ut, Nedna Kuçi dhe Edvin Kondili, dhe për të treguar se nuk është pengi Edi Ramës ose nuk ka futur në xhep asnjë qindark nga çeku që ka dhënë Ilir Beqa? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.